Në emër të Zotit fillojmë, prej ti ndim falje dhe zem e pranim të pendimit kërkojmë, për shëndetjet, lëvdatat, selamet të dërguarit të fundit, Muhamedit, alehi salatu, salam, mja dërgojmë, familjes e ti, shokve të ti dhe gjitha tyre që ecin rrugës e ti dhe kapën për mësimet e ti deri në fundin e kësaj bote. Të ndëruar vëlezër dhe motra, njeri ju, në këtë bot balafaquhet me situata të mira, po balafaquhet edhe me situata të liga, jo të mira. Sepse kjo është jeta. Jeta është e tillë që njeriu ka ardhur këtu për të sprovuar dhe nuk ka mundësi të sprovohet vetëm se pasi që të ka lënë në forma të ndryshme dhe stile të ndryshme të tjetuarit. Këtu kemi parasysh që do të kaloj periudha i gëzuar, i hidhruar, i mërzitur, i dëshpruar, me disponim, pa disponim, e kështu më radhë. Dhe normal që në situata ju të mira mërzitet. Mërzitet, sidomos, kur humb diçka që ai e vlerëson. Dhe ai e shetë rëndësishëm. Nëse humb ose nuk e arrin, normal që mërzitet. Mirë po mërzia e njerëzit është në proporcion me vlerësimin që e gjërave. Po që i bie se shpesh ndodh njeriu me humb gjëra me vlerë, mirë po mos për shkak që nuk i vlerëson, edhe nuk mërzitet shumë për to. Shembull konkret kemi dëgjuar njerëz ku thotë se nuk flas me babën për shembull, ose me dikën tjetër, mirë po nuk e kam dert. Domthonë e ka humb një diçka që është me vlerë, e që është lidhja me babën, mirë po, nuk e vlerëson. Edhe nuk mërzitet shumë për të, për shkak se nuk e vlerëson. E llogaritë të parancësh. Mirë po, një gjë është e ditur, se kur na vdes dikush i afërt, ose kur e përcjellim dikën për në botën tjetër, cili ka qenë i afërt, ose ka qenë i rëndësishëm për jetën tonë, normal që mërzitemi, dhe shprehi mërzi, dhe të tjerët na ngushëllojnë, edhe e mirë presim ngushëllimin prej tyre për shkak se kam humbur diçka, kam humbur një njeri të afërt me jetën time ose të rëndësishëm për jetën time. Por se ndodh që me humb diçka të rëndësishme, po me që nuk e kemi vlerësuar të rëndësishme, nuk mërzitemi shumë për te. Të ndëruar vëllezër dhe motra, e përmenda më herët se të gjithë mërzitemi nëse na vdes dikush i afërt i familjes tonë. Mirë po, jo të gjithë ne i mërzitemi nëse vdes lidhja familjare. Nëse vdes lidhja farefisnore. Që do të thotë se, nëse e kemi shkëputur lidhjet farefisnore me njerëzit e afër, ai na ka vdek, edhe pse jeton. Sepse s'kemi lidhje me to, s'kemi qasje me te, nuk jetoj me te. Edhe nuk është i përzim në jetën tun, as ne nuk jemi të përzim në jetën tin. Të thot ai është thuja se i vdekur. E pse të mërzitemi pastaj kur të vdesaj edhe të kalon në botën tjetër? Kur ai po thuaj se ka vdek, edhe pse jeton, e bën jetën e ti, mirë po për neve është sikur i vdekur. Sepse s'kemi lidhje. S'kemi lidhje me te. Andaj, prej këtu dua të ngrej një çështje me rëndësi, ajo është se neve po na vdesin disa gjëra, po i humbim disa gjëra të cilat janë shumë me vlerë, mirë po ne nuk po i vlerësojmë të tilla edhe nuk po mërzitemi për to. Po vdes lidhja farefisnore, po vdes respekti për prindrit, ose po humbot, mirë po nuk mërzitemi shumë për te. Nuk mërzitemi shumë për te për shkak se nuk e vlerësojmë, përderisa Allahu i lartësuar na thret që ta vlerësojmë. Na thret që ta vlerësojmë lidhjen farefisnore, sepse njeriu Allahu i lartësuar e ka krijuar që të atil që nuk mundet të jetoj i vetëm. E përmendin dietarët, sa Ademi alayhi salam, njeriu i parë, edhe pse u krijua në xhenet, edhe pse jetonte në xhenet, derisa Allahu e krijoi bashkëshortën, gruan, që të jetoj me te, e ndinte veten ju komod, e ndinte veten ju mirë, e ndinte vetmin, të thonë në xhenet po, me gjithat mirat po, ama vetë. Amo vetë, e për ata Allah i lartësuar u atërhek vrejtë njerëzve, duka u bëmë me dije se kjo element është shumë i rëndësishëm, lidhët farefisnore, thot o njerëz, keni frikë zotin tuaj i cili ju krijoj prej
një moshkulli, pra prej Ademit alejhiselam, njeriu të parë, pastaj prej tij krijoi femrën, domethënë nonën Havën, dhe pastaj prej këtyre dyve bëri, ju bëri popuj dhe fise që të njiheni mes vete. Sikurse në bën thirrje Allah i lartësuar se origjina juaj kthehet te një njeri, moshkull dhe një njeri femër. Do thotë të gjithë keni një nonë dhe të gjithë keni një baba. Dhe gjithashtu na e tërhik vërejtjen se njeri ju e ka të vështirë jetën në këtë botë i vetëm. Si të botë i vetëm. Dhe ju rastësisht dëgjojmë shumë njerëz prej ankesave që kanë, është vetmia, nuk jetohet i vetëm, nuk jetohet pa miqësi, nuk jetohet pa të afërm, pa farefes, pa familjar, nuk jetohet. Se kështu Allahu e ka bo këtë jetë të kësoj bote që me pas nevoj për prind, me pas nevoj për fëmi, me pas nevoj për vlezër, me pas nevoj për farefes. E përderisa njeri ju ka nevoj për këto, atëherë Allahu i lartësuar i obligoi karshi tyre me obligime enkës. Edhe e bëri lidhjen farefisnore ose mbajtjen e lidhjeve farefisnore prej adhurimeve më fisnike, prej ibadeteve më të rëndësishme. Madje Allahu i lartësuar thot në Kur'an e përmend thot hel asaitu in tawallaytum fil ardi in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqattu arhamakum. A mos po doni që kur të bëhi më këmbës në tokë, dhe të kur të fitoni jo autoritet e pushtet, me bo që rregullime në tokë edhe me i shkëput lidhet farefisnore. Edhe pse lidhet farefisnore, shkëputja e lidhjeve farefisnore është që rregullim në tokë, sepse rregulli i tokës, i kësoj jetë thot me mbojt lidhjen farefisnore. Mirë po Allah i lartësuar e ka përmend enkas, e ka përmend veçmas për me të regu rëndësin që e ka në tokë. Ose për me të regu shëmtin që e ka shkëputja e lidhjeve farefisnore. Pra, pse, sikur të donë Allahu të thotë, pse dëshirani këtë, pse planifikoni këtë, që si të bëhim më këmbës në tokë, si të fitoni pushtet autoritet, me bosh rregullimin tokë, me bosh fesot tokë, edhe me shqiput lidhët farefisnore. Por kundraze, pushtetin, autoritetin, mundësin që e keni në këtë botë, duhet të shfrytëzoni që të mani rregull në tokë, po edhe t'i mbani lidhjet farefisnore. Pastaj, në mënyrë edhe më të drejtë për drejtë, Allahu i lartësuar thotë, unë do t'i mboj lidhjet me atë i cili i mbon lidhjet farefisnore. Dhe do t'i shkëpus lidhjet me atë i cili i shkëput lidhjet farefisnore. Që në një mënyrë tjetër kjo interpretohet ose përkthehet që mbajtja e lidhjeve farefisnore në të njëjtën kohë e mbon lidhjen tonë me Allahun e lartësuar. Po dhe shkëputja e lidhjeve tona me farefisin në një të njëjtën kohë e shkëput lidhjen tonë edhe me Allahun e lartësuar. Dhe prej këtu e kuptojmë se pse kemi probleme në jetë, pse nuk i kemi punët mirë, pse na ndodhin gjitha këto probleme, për arsye se i kemi shkëputur lidhjet farefisnore, që njëkohësisht i kemi shkëputur lidhjet edhe me Allahun e lartësuar. Pastaj kur nuk kemi lidhjet mira me Allahun, kur nuk kemi komunikim të mirë me Allahun, kur nuk kemi miqësi me Allahun e lartësuar, si presim që ai pastaj me na dhon jetë të lumtur, me na dhon jetë të mirë. Nuk ka mundësi me ndodhë kje, për arsye se ne nuk kemi punuar dhe nuk kemi deponuar mund, lodhje, angazhem që me e gëzu një jetë të lumtur, se s'kemi mbajt lidhje me Allahun e lartësuar. Pastaj i dërguari Allahu thot, ai që dëshiran me ju zgjeru risku, Allahu me i qu pasurim atë ipër, edhe me i qu komoditetë, në pasuri edhe një lloj luksi. Dhe me i mbet emri për mirë. Gjurmët e ti të mira me mbet dhe pas dhekjes e ti. Edhe mësë mu harru, le ti mbon lidhet farefisnore. Të mund lidhet farefisnore ja bojnë këtë. Lidhet farefisnore janë shkak që ne me gëzu komoditet në anën ekonomike financiare të unë. Në të kundërtën, gjdo shtërngim financiar, gjdo problem financiar dhe ekonomik, shumë ofër është që me e pas burimin të shkëputja e lidhjeve farefisnore. Shkëputja e lidhjeve farefisnore. Kështu po e ndërlidhë Allah i lartësuar. Jeto me farefisin tëndë, ndoj jetën me ta, ndoj jetë dhe mund edhe kohë për ta, në mënyrë që kjo pastaj të përkthehet në të mirë tënde, të përkthehet në komoditet, në anën ekonomike, pastaj në komoditet familjar, edhe hare familjare, mirë po edhe punë të mira dhe përmendje për smiri,
edhe me të mbetë nomi, edhe pas vdekjes më u përmend për punë të mira. Një njeri erdhi te i dërguari i Allahut dhe po i thotë, o i dërguari i Allahut, më jep një këshill të rëndësishme. Më thonë pyetje e shkurt, por shumë e rëndësishme, sepse po i lyp diçka prej më të mirave pejgamberit alayhi salatu sallam. Këshillën prej këshillave më të mira, dhe normal që tash edhe i dërguari i Allahut do t'ja jep këshillën më të mirë, ose prej këshillave më të mira. Thotë, adhuroj Allahun, mos i bën shakatijas, mos i bën artak, fale namazin, jep zekatin dhe mbaje lidhjen farefisnore. Por kjo është këshilla të cilën ia dha i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam këtij personi i cili po e kërkon të këshillën më të mirë. E përderisa e bën i pyetjen për këshillën më të mirë, ja dhe i dërguari i Allahut po e jep këshillën më të mirë, këto katër porosi e prej tyre ose pjesë përbërëse e tyre është edhe mbajtja e lidhjeve, e lidhjeve farefisnore. Pastaj pyetja e cila e parashton veten këtu është se kush është farefisi? Ose çka ne kuptojmë me farefis. Farefis është konsiderohet njerëzit të cilët me të cilët kemi lidhje gjaku me ta. E këtu a priori ose e para të gjithëve hyn prindrit dhe fëmijët, sepse janë njerëzit që kemi lidhjen më të shkurt me ta. Prindrit dhe fëmijët. Pastaj vëllezërit, vëllezërit e baballarëve që janë me gjallarët, tezët, hallat, dajallarët dhe fëmijët e tyre. Kjo do të thonë është farefisi, ndaj të cilëve kemi obligim. Mirë, cili është obligimi pra i juni ndaj tyre? Ose çfarë duhet të veprojmë karshi tyre? Besimtari, karshi farefisit mundet me qenë njëri prej, në njërën prej tri kategorive. Kategoria e parë është ai i cili mbon lidhet farefisnore. Edhe më të vërtet është në nivelin e duhur sa i përket lidhjes, interesimit dhe kujdesit për farefisin e tij. Kategoria e dytë është ai i cili as nuk e mbon lidhjen, as nuk e shkëput, ose ai i cili i ia kthen atij i cili i bën mirë. Erdhi një njeri dhe po i thotë o i dërguari i Allahut. Ata njerëz të farefisit tim që mbojnë lidhje me mua, edhe unë i mboj me ta. Ata që nuk mbojnë, edhe unë nuk i mboj. Do të çfarë veprojnë me mua, që është fjalë njoftën, në popullin tonë, çysh të më bëj ja kthej. Ja. Çysh të më bëj ja kthej, domthonë ne po zbresim nivelin e tina. Ne po e kritikojmë nivelin e tij, po e kritikojmë veprën e tij, pastaj po zbresim titën. Vepër edhe titën stil po veprojmë si ai. Do të thotë, pastaj kritika mbetet e pakuptim, po edhe më e pakuptim është që ne po zbresim në shkallën dhe në nivelin e tij. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha këtij personi, ti tha nuk jetu e mbajt lidhën farefisnore këtu. Ti jetu ja kthy borxhin atij i cili ka ardhur të ka bërë mirë. Ka ardhur të ka vizituar dikush, ja kthen vizitën. Dikush të ka gjetë borxh ose të ka ndihmu financiarisht, ti ja kthen, prej farefisit është fjala, mohon ti ja ke kthy borxhin. Ndërsa thot lidhje farefisnore është kur ti e viziton atë që nuk të viziton, e flet atij që nuk të flet, e ndërën ato që nuk ndërën, i ndihmon ati që nuk ndihmon për i farefisit tënë, që kjo është lidhe farefisnore. Pra shkolla e dytë është ai i cili as nuk e mbon lidhen farefisnore, as nuk e shkëput. Don me ata që e mbojnë lidhen e mbon, me ata që nuk e mbojnë lidhjet me te, edhe ky nuk i mbon. Edhe shkolla e tretë, e marrona është ai i cili shkëput lidhet farefisnore. Saqë mundet me arrit deri te ajo shkollë që me i shkëput lidhen edhe me babën e vet, me shkëput lidhen edhe me fëmijën e vet. Edhe ma e ronë se kjo është kur nuk e ka dertë, edhe nuk e shetë punë të madhe, nuk e shetë të ronë shkëputjen me lidhje, shkëputjen që e ka bo me babën. Sepse baba është babë, qëfar do me qenaj, është babë, është prindë. Pastaj fëmijët janë fëmi, fëmi tanë, për cilët kemi mu logaritë në detaje. Qëka do me bo ato prapë, do me thonë lidhja nuk shkëputet me ta. Vëlezërit janë vëlezër, motrat janë motra. Ma nuk shkëputet lidhja me ta. Sepse shkëputja e lidhjeve farefisnore në këtë rast nën kupton shkëputjen e lidhjes tonë me Allahun e Larësuar. Do të si kemi punë të mirë me Allahun, nëse si kemi punë të mirë me shta njerëz të cilët na rrethojnë, të cilët janë farefisi jun, kemi lidhje të gjakut me ta. Nëse nuk i kemi punë të mirë me ta, si kemi punë të mirë as me Allahun? Si kemi punë të mirë me Allahun? Von. Kot mundemi me pretendu se ne jemi të mirë, ne jemi besimtar të devotshëm, ne ashtu përderisa nuk tregon as pak respekt për prindin, për vëllahun, për mingjen, për agjen, për tezën, dajen, e kështu më radhë. Pastaj, pyetja tjetër është se, qëfar forme t'i mbojmë lidhjet farefisnore?
në forma të ndryshme. Mirë po, çdo sjellje, çdo vepër, çdo fjalë e cila i kontribon forcimit, mbajtjes dhe forcimit të kësaj lidhje, konsiderohet që po i mbajmë lidhjet farefisnore me ta. Mirë, prej veprave ose prej punëve të cilat duhet t'i bëj ai i cili po i mbon lidhjet farefisnore është vizitat. Janë vizitat, tonë vizitat e të afërme. E ashtë më tepër sot në kohën tonë, kur është lehtësu puna shumë, edhe mundemi me një telefonat, me shprehje interesim, me pyet, gjithashtu është pika tjetër pastaj, që me pyet për hallet dhe dertet e tyne, si je, mirë je, çfarë me shëndet, me punë, me halle, me derte, ke nevojë për diçka? A të ndihmoj diçka, mos je ngushtë? Domthonë kjo gjithashtu konsiderohet që po e mbajmë lidhen farefisnore. Pastaj ndihmesa. Ndihmesa të ndryshme, qoftë ndihmesë fizike, qoftë ndihmesë intelektuale, qoftë ndihmesë financiare, qoftë ndihmesë morale, qoftë ndihmesë duke e këshilluar, domethënë çfarë do ndihme që mundeni me ja ofrua dhe ata e kërkojnë, duhet t'i afrojmë. Sepse kështu i mbajmë lidhjet farefisnore, në të kundërtën konsiderohet që i kemi shkëputur lidhjet farefisnore. Pastaj dhuratat e ndryshme. Dhuratat e ndryshme në mes vete, njerëzit e një fisi, njerëzit e një gjaku. I dërguri Allahut thot, nuk keni me hynë gjenet për derisa nuk besani. Dhe nuk keni me besu që shduhet për derisa nuk do të hynin gjenet për derisa të mos besani. A do një t'ju të regoj diçka që nëse e veproni dhe nuk do të besoni për derisa të mos e doni njëri tjetrin. A doni t'ju tregoj për diçka që nëse e veproni keni me e dosh njëri tjetrin, shkëmbeni dhurata me vete. Shkëmbeni dhurata. Dhe mos thuaj ai kur nuk më sjell. Edhe kur vjen durt thot. Nuk i interesojnë shumë hallet e mia, nuk i interesojnë dertet e mia, veç pyet ashtu sa me shpërlog ujin. Mirë, von ti duhet t'jesh ai i cili çon dhurat. I ofron dhurat. E pyet me seriozitet, edhe interesuash seriozisht për hallin edhe dertin e ti, edhe mundohesh futesh në aksion për me i bo zgjidhje, ose me qenë pjesë e zgjidhjes së hallit edhe dertit që e ka. Sepse ne po duam të japim shembull të lidhjes farefisnore. Mjafton inkurajim, po në të njëjtën kohë mjafton edhe kërcënim për çdo besimtar i cili e ka dert se qysh me e fitu botën tjetër, qysh me i shpëtu dënimit të botës tjetër, mjafton fjala e Allahut të lartësuar se kur Allahu tha, unë do të mbaj lidhjen me atë e cili i mbon lidhjen farefisnore. Ky është inkurajimi më i madh. Ky është inkurajimi. Dije që ndoshta je lodh prej fjalëve, prej sjelljeve, reagimeve të farefisit, mënyrës së mos interesimi tyre në nënçmimin nga njëherë. Ndoshta je lodh, mirë po dije që sa herë që i mbon lidhet me te, sa herë që e te i kalon këtë lodhje, e te i kalon këtë inatje dhe prap e mbon lidhjen, dije që e te mbojt lidhjen me Allahun e lartësuar. Se kështu mbohet lidhje me Allahun. Mirë po, nëse dorëzohesh këtu, edhe e thu se ata po më nënçmojnë, nuk më vlerësojnë, nuk më interesojnë për mua, nuk pyesin, edhe une do të veproj sikur se ata, nëse dorëzohesh këtu, ose nëse nuk janë nis fare heq, s'të intereson lidhje farefisnore, dije që nuk kemi lidhje me Allahun, e kemi humbi lidhjen me Allahun. E kur e humbi lidhjen me Allahun, pastaj qysh ecim në tokën e tij? Qysh e jetojmë jetën me elementet të cilat ai ka kriju? Qysh ecim në tokën e cila është e mbushur me krijesat e tij? Do thotë do ta kemi problem pastaj gjithçka? Gjithçka do të kemi problem se e kemi shkëput lidhjen me Allahun e lartësuar i cili dirigjon gjithçka, edhe nga i cili gjithçka merr leje me lëviz, edhe me frymun këtë tokë. Kështu që jemi komplet naut, që thua ta e fjallë. S'kemi lidhje më me Allah, ne kemi humbur lidhjen. Pse se e kemi humbur lidhjen para prakesht me farefisin tonë. E, në këtë formë, Allah i lartësuar, dënë edhe më janë ndihmu besimtarit, se nuk ka njeri, vetëm se ka me pasë nevoj për njerëzit, për tafërmit e vetë, edhe nuk ka që dikush ja kanë dertin më tepër, më mirë, ja kanë hallin më mirë, edhe ndihmon më mirë se sa i afërmi vetë. E Allah i lartësuar, po don me e lidhë se cilin njeri me të afërmin e vetë.
në mënyrë që kanë me pas nevoj për një tjetrin edhe me ndihmën e një tjetrit. Pastaj këtë lidhje e ka bëu ibadet. Po njëkohësisht po do të më na tregu neve që familjet e lidhura me vetë, familjet e ngushta, pastaj familjet e gjëra e formojnë një popull të lidhur mirë me vetë. Edhe kur familjet janë mirë, atëherë edhe populli, edhe shoqëria është e lidhur mirë dhe probleme ka më pak, secili e ruan tjetrin, por mos më e dëmtu, por mos më ia shkel të drejtën, mos më ia uzurpu pronën, pasurinë, autoritetin dhe munduhet me qenë në shërbim të tjerë nëse mund, nëse s'mundet së paku I kursen të tjerët nga dëmi vet dhe këto janë prej urtësive që Allahu I lartësuar po kërkon nga ne të mbajmë lidhjet farefisnore. Po I mbajtëm lidhjet farefisnore, gjithçka do ta kemi në rregull me lejen e Allahut të lartësuar. Me po po si mbajtëm lidhjet farefisnore, dije që gjithçka është e mundshme me ndodh prej të ligave të cilat mundën me ndodh njeriu në këtë botë duke filluar nga humbja e bereqetit edhe humbja e kuptimit të jetës tonë, humbja e kuptimit të jetës me familje, humbja e kuptimit të pasurisë, të autoritetit, të famës, të pozitës që gjithë humbët gjithçka, sepse para prakisht e kemi humbur lidhjen me Allahun e lartësuar, I cili jep kuptim të gjitha këtyre, I cili jep shije të gjitha këtyre. Andaj, të mbojmë lidhjen me Allahun e lartësuar, duke I mbojtur lidhjet tona me farefisin tonë.